Dëmtimi dhe vjedhja e pronës publike në Lezhë ka prekur dhe shëtitorin e re për gjatë lumit Drin. Kështu mësohet se janë vjedhur 360 metra kabull që furnizonin me energjin ndriçuesit e shëtitores, ndërsa të njëjtin fat kanë pasur dhe kablot e ndriçimit për gjatë rrugës së Kalas dhe segmenteve të tjera të qytetit. Përballë kësaj situate, drejtori i shërbimeve në bashkinë Lezhë, Ndue Lushi, ju bën apel qytetarve që të ruajnë pronën publike. Çdo pronë publike, çdo investim i bashkisë nuk është për bashkinë dhe për administratën, është për komunitetin dhe të gjithë jemi bashkëpronar dhe bashkëpërdorues të këtyre vlerave që me taksat e qytetarëve bëhen. Lushi shton se bashkia ka një projekt për vendosjen e kamerave në qytet, por mungojnë fondet për realizimin e tij. Duhet që rrugët e qytetit, sidomos rrugët kryesore të qytetit, të monitorohen me kamera në mënyrë që keqbërësit të jenë përballë verifikimeve. Sipas bashkisë, të gjitha rastet e dëmtimeve të pronës publike janë denoncuar në polici, por nuk ka pasur asnjë person të ndaluar apo të proceduar për këtë çështje.